UEFA ka dhënë miratimin përfundimtar për stadiumin Loro Boriçi. Mbrëmjen e Sejndes, një grup specialistësh të firmës së kontraktuar nga organi më i lartë i futbollit evropian, kanë bërritur në Shkodër duke kryer verifikimet e fundit. Duke qenë se të gjitha kriteret e tjera janë plotësuar, specialistët nga Anglia kryen matjet e ndriçimit fushës. Si në asnjë stadium tjetër në Shqipëri, fal ndërgjuesve të vendosur nga UEFA, në Loro Boriçi, gjithçka do të jetë me fjalën e fundit të teknologjisë, duke i lejuar mediave të filmojnë dhe transmetojnë në HD. Në përfundim të matjeve, grupi i specialistëve ka pohuar se ky stadium i plotëson të gjitha kushtet e vendosura nga UEFA dhe mediat, duke dhënë miratimin përfundimtar. Kjo i hap rrugë zhvillimit të ndeshjeve gjetorve të mbrëmjes, dhe ballafaqimi i parë do të jetë ai 31 gushtit përball Marokut. Me 5 shtator do të jetë sërish kombëtaria shqiptare që do të presë në Loro Boriçi kundërshtarët e Maqedonisë, ndërsa 2 ditë më pas vllaznia do të rikthehet në shtëpinë e saj për t'u përballur me kuksin.